Ministria e Veqeverisjes Lokale në bashkëpunim me Agjencinë për Zhvillim në Shtetet e Bashkuara, UNDP, nënshkruan marrëveshje për të ndihmuar në rajonin e Pollokut të prekur nga përmbytjet dy vite radhazi. Prioritet ngelet sanimi 3 digave të lumit Shkumbin. Më kritike janë 3 pika, gjithsesi 3 digat e lumit Shkumbin, të cilat janë pjesërisht ose plotësisht të shkatruara. Pastrimi i shtratit të lumit dhe rehabilitimi i tij në gjatësi prej rreth 2 kilometrave dhe rregullimi përgjatë zonës urbane në gjatësi prej 1 kilometri. Me nënshkrim në marrëveshjes sonë në mes Ministrisë së Pushtetit Vendor dhe UNDP-s, ne do të ndajmë drejt për drejt 330.000 euro për rregullimin e pikave më kritike, të cilat janë kërcënimi drejt për drejt për mbi 120.000 banor dhe një herë kërcënim dhe për sigurinë e 300.000 banorëve të rajonit të Pollokut. Në fazën e parë do të fillohet rekonstruimi i 3 digave të dëmtuara, për shkak Ministria e Veqeverisë Lokale nga buxheti vet drejtpërdrejt për sivjet ndajm 200.000 euro. Përfitoj nga rasti për të shprehur mirënjohjen time për partnerët dhe mbështetësit tonë të vazhdueshëm dhe partner strategjik UNDP-n dhe përfaqësuesin special zonja Luiza Vinton, duke i falendëruar për mirëkuptimin dhe për nevojat e institucioneve qendrore dhe të qytetarëve, si dhe në përkrahjen financiar tani dhe kemi një analist që do të na mundson të reagojmë në mënyrën e duhur. Ministri apohoi se ky investim i dedikohet krye këput rajonit të Pollokut e jo atij të Shkupit, por në të ardhmen do të punohet për investime edhe në zonën e prekur të Asambegut dhe më gjërë. Ndërkaq, përfaqësuesja UNDP-s Luiza Vinton theksoi se investimi në masa preventive kushton më pak krahasuar me intervenimet për pasojat që shkaktojnë vërshimet. Ne besojmë se gjithkund investimi në preventiv jep rezultate më të mira. Si rregull bazike UNDP-s është ajo se për çdo 1 dollar të investuar kursejmë 7 dollar, të cilët do të shpenzoheshin për aktivitete jashtë zakonshme për riparim. Pollogu është zonë që ndodhin vërshime të papritura, prandaj ky sistem i paralajmërimit është shumë i rëndësishëm, u shpreh Luiza Vinton, përfaqësuese UNDP-s. Ndryshe një dikë duhet të rindërtohet, kurse 4 të tjera të pastrohen. Ky është rezultati analizës së ekspertëve të Ministrisë së Ekologjisë për digat e dëmtuara gjatë vërshimeve të 3 gushtit në lumin Shkumbin. Ndryshe përgjatë rrjedhës së lumit Shkumbin janë 5 digat të cilët mbrojnë edhe qytetin nga vërshimet. Projekti parashikon edhe pastrimin e shtratit të lumit Shkumbin, si dhe rregullimin përgjatë zonës urbane në gjatësi prej 1 kilometri. Vitin e kaluar rreshjet e mëdha ishin katastrofale për banorët e Pollokut, ku kjo fatkeqësi natyrore mori 6 jetë njerëzish, ndërsa dëmet materiale kaluan vlerën prej 20 milionë eurosh.